Unë nuk hyte gangster dhe politikës as të kuvëndit, por me gjitha të jam dënuar njërë për shkel disiplinës në këtë kuvënd, 15 ditë. Dhe dini pse? Sepse hyra në kuvënd duke marrë me vete një megafon. Por ndryshe engatron, flamur, engatron. Engatron. Por ndryshe nga ju, kam dalë në këtë foltore atë ditë dhe i kam kërkuar falje gardës. Nuk jam përplasur me asnjëri nga garda, as nuk kam qelluar njëri prej gardistëve, siç keni bërë ju me muaj të tërë. Dhe në fakt, në shumë raste nuk keni shkelur rregullore, ju në fakt keni bërë vepër penale, po kjo është një gjë tjetër, historim vete. E dëgjova me shumë kujdes thirrjen për të ndrequr. Bilena quajtët, ju jeni të pandrejshëm. Në fakt, duhet të tregoni me shembuj që jeni ju të drejshëm që pastaj të kërkoni të tjerëve të bëjnë të njëjtën gjë. Duke na kërkuar për të reflektuar lidhur me masat e marra nga sekretariati përkatës. Por nuk dëgjova asnjërin prej jush, të reflektonte mbi ato që keni bërë gjithë muajt e fundit, ku kulmi ishte jo shishka me parfum, po shisha me benzin, që e përdoret për të djegur karriget e kuvëndit në oborin e kuvëndit. Tani, dëgjova dhe thirrjen që çdo detyrë tashmë nga Komisioni Evropian e ka vetëm qeveria dhe pasaj përmend parlamenti, por kur thuhet parlamenti bëhet fjalë për të gjitha palët. Dhe kur them këtë kam një gjë të rëndësishme parasysh. Në këtë aul ne jemi që të gjithë bashkë përgjegjës, por nuk jemi që të gjithë bashkë fajtor. Faleminderit. Ju lutem, zonja Monika Kryemadhi ka kërkuar fjalën, por nuk e shoh në sallë. Është zonja Kryemadhi.